5 kids. So you were hired in the shop in the past, in the year or in the future. And you were at this two-way family, the two-way. How was it for how to get a lead to your life? Or even if you were standing on my shop, should that harm me? You're saying it's a family, you're from being born. You put a shirt down, then that for your family. You get your power and the power and the power that you have. And this is not in such a honor to be able to do that right past you. Not included, but those last, but you were. But my child, I passed it. You are not dead. You said that you were also. Here. That's all. You need to know what I'm doing. I keep making the sea cup up, because he got. I keep the sea cup. Very far. J'ai monté votre chien à ma fille, ma mère, je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais pas. Në dhe në talen dhe për juve është në shkuar me gjithë në dëllarë për mesaj dhe për kredit në në dhe dhe në një një në shumë dhe në një nëzër në që në në të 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 dhe besimtarëve tonë këtë fesë madhe Bajramit pas një mujë sakrificës, agjerimit, mëshirës vinë vje Bajramit dhe si simbolik si shpërblem për gjithë përgushtimet që njerëzit kanë pasur në drejtim të Zotit. Unë e shvizohë rasin më tyjës dhe për mes më tyjës më vë gjithë besimtarët ta mësimat pas një mëshira që me ta pranuën mesajët e kësa e fejet bashkës, bashkimi, solidaritetit, shamë me mirë se besimin zëtër, besim në të mirë, në bashkë dhe solidaritet është pikrish mujë Ramazanit dhe krejt që ka si dhe mujë Ramazanit pasaj edhe dhe e sa Bajramit dhe erë urime, gjithë besim të atër, urime. Andes, lidhe në mirë. Shajmë të përgjumë, he?
standard for source. I know that number, Chris, is one of the unless you can do, unless you are free to, you're right, that's the ground. You can go along to the Shamus, not the Shamus, but Nesër
that can avoid this person from the war for Bartan and Garcia. Hopefully, it's for both on Bartan with the cost that we have for the situation. And they are very supportive to achieve that. There's no solution that is coming because we've got the war about the war. Ne do nu domnul, nu știu capacitatea de oameni, ce mă grote de avem tot de vot pe 3 de ani. Și nici că nu e tot de etaj. Ușum și mai bătării de lui în bătării de stamnă, dar nu ar fi de el pe care o să ajungi. Hai că nu e tot de bătării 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 de bătării. Deci că nu vorbăresc în bază, în fașii se stană, nu mă vede pe I really, truly, deeply appreciate the excellent cooperation that you and your colleagues and with my colleagues which would be appreciated. This is a joint task, it's a joint responsibility. Thank you very much. And for the rest of the year until the next time. After we finish talking for 1 month, I'll let you do that really well. Yes. but you know, it was a very hard deal. It was really, as you said, yes. So, attaches come a Jerusalem to a link to a book. Valai, eu m-a forță n-a venit dat. Se dă. Poate să ia mai strâng de nas. Gază, practic, IT n-a urmărit. Aha, IT n-a urmărit. Ce mă trebuie? Să mă trebuie să iau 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 să these are the places where they have many friends from the prosecutor. But there are citizens now. Yes. Ca o comunitate. Aș chemi 404, Bergemia și Pară. They make it much more. It's more than just the purpose. E qui ca vizitul sigur. Pe voi te-a plângă de pe la toa centra, în masurile, cred, diaspora, cred, știe, de că nu, la Europa, să le poștă, la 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 poștă, Don't say this. And their kids are just fantastic.
Many young Norwegian cosplayers as interns and neighbors in the Great. Shot.
Gözü tanrı uyuyor. C'è proprio che dirti, su il zero studio c'è Chiroi, Cret, Stator, Cesco Stator, e si vede stavo. Lo so, se dite nel modo del Bayron, lo spero di c'è Dominoi, Giappone, Vecenia, Mirkutimi, Armonia, Begatia, di commento. Yeah.